Përshëndetje dhe mirë se erdhe në kanalin tim. Unë jam Adelina dhe ti nga unë do të marrësh një uri rreth gjuhës slovene, si dhe gjuhës së bukur letrare shqipe. Të ftoj të bësh pjesë e kanalit tim. Le të mësojmë disa fjalë të shoqëruara me fjali, të cilat i përdorim në njësinë administrative. Njësia administrative. Upravna e nota. Ku ndodhet njësia administrative, ju lutem? Kje se nahaja upravna e nota, prosim? I huaj. Tujec. Departamenti për të huajt është në katin e parë. Odelek za tujce je u prvem nadstropju. Sportel. Sportel. Apo okence, që në gjuhën shqipe përkthehet dritare e vogël. Sporteli i dytë është për të huajt. Drugi sportel je za tujce. Kartë identiteti. Osebna iskaznica. Më jepni kartën e identitetit, ju lutem. Dajte mi osebno iskaznico, prosim. Pasaport. Potni list. A e keni pasaporten me vete? A imate potni list s seboj? Formular. Obrazec. Plotësoni këtë formular me të dhënat tuaja. Ispolnite ta obrazec z washimi podatki. Nënshkrim. Podpis. Këtu ju lutem për nënshkrim. Tukaj prosim za podpis. Fotografia. Slika. Sillni 2 fotografi, ju lutem. Prineste 2 sliki, prosim. Kërkesë. Vloga. Do të doja të dorëzoja kërkesën për lejen e parë. Rad bi odav vlogo za prvo dovoljenje. Kur thuhet nga një person i gjinisë mashkullore, ndërsa rada bi odala vlogo za prvo dovoljenje nga një person i gjinisë femrore. Leje për qëndrim. Dovoljenja za prebivanje. Kam ardhur për të vazhduar lejen e qëndrimit. Prišel sem za podaljšanje dovoljenja za prebivanje. Lista e pagave. Plaćilna lista.
Sillni edhe listat e pagave. Prinesite ще плачильne liste. Dëshmi, dokazilo. Bashkangjitni të gjitha dëshmit e të ardhurave. Приложите уса доказила о приходки. Përkthem. Prevod. Për këtë dokument nevojitet përkthem zyrtar. Për këtë dokument nevojitet përkthem zyrtar. Za ta dokument je potreben uradni prevod. Vul. Zhig. Në dokument mungon vula. Na dokumentu manjka zhig. Afat. Rok. Afati për dorëzimin e dokumenteve është nesër. Rok za udaju dokumentov je jutri. Zyrtar. Uradnik. Zyrtari I kontrolloi të gjitha dokumentet. Uradnik je preveriu use dokumente. Adresa. Naslov. Kjo nuk është më adresa ime. To një moj naslov veç. Vendbanim. Prebivališće. Kam ndryshuar vendbanimin. Spremenju sam prebivališće. Ose për një person të gjinjisë femërore, spremenila. Dokument. Dokument. Kam sjell të gjitha dokumentet e nevojshme. Prinesëv sam use potrebne dokumente. Përgjigjem femërore e bie dhe thuhet prinesla. Prinesla sam use potrebne dokumente. Datë hyrjeje dhe daljeje. Datum ustopa in istopa. Në pasaport janë datat e hyrjeve dhe daljeve. U potnem listu so datumi ustopa in istopa.